Дуели меѓу сквадраве шиптаре беса струга тримлум че ожвилува на стадиумине чутетит Тагосиварит перфундој ме фиторе на кампионатит актуал ние ме ду. Ду екипет джат 90 минутаве дешмуан лојта мир ме расте те шумта. Те парат на е перси калуан вендасит ме голи на башким велиут, нрса мюсафират пер ветам 2 минута шануан 2 голя ме автор Јефтовски ве Кехинде, че резултои те јен вендимтар пер фиторен е мюсафирве. Мени хер пас пер фундимит те ндешес на шејнте пер джечсис пер дисфатен, трајнери Бератимери Задор Хече те паре евакуешме. По нормалишт на футбол јан кто расте јан презенте, пјесен е пар кишим комплет контроли на лојас, пастај на филим те пјесен титарим që arritëm që të shënojmë golin, pastaj për 2 ose 3 minuta posuam 2 gola, gjë e cila ishte një shok për skuadrën tonë. Pas pasimit të 2 golave arritëm që dalë nga dalë ekipa të ngrehet dhe të merrë ndeshjen në kontroll, mirë po për fat të keq edhe kjo ndeshje përfundoi me humbje. Nuk kemi se çka të mendojmë për këtë ndeshje, besoj që tash kemi edhe ndeshjen tjetër me radhë, shpresoj që ekipi dalë nga dalë të ngrihet dhe të kthehemi a rezultateve pozitive. Nga ana tjetër, ekipi që drejtohet nga Çatip Osmani, tani më janë në formën e dëshiruar dhe po i afrohen ekipeve kryesuese. Trajneri Osmani pas ndeshjes tha se është një fitore shumë e rëndësishme për të mbetur në garë për kreun e tabelës. Sigurisht se ishte më rëndësi fitoria e sotshme edhe për shkak rezultateve fundit që i patëm, por edhe lojat që na presën. Mendoj se i përket lojës treguam një karakter të fort, karakter ku ne e shpresat që edhe në lojët e arshme do t'jena, pa qëtër do t'jena kështu. Loja si lojë me ndoj se loja mirë, loja buku, ku patëm ndoshte edhe disa raste të apën ku në rezultatin 0-0, por ndoshte më rëndësi është ai disavantazhi ku shumë shpejt e kthem gjë. Derbi kësaj jave i dy skuadrave kryesuese Rabotnički Shkëndija që u zhvillua në arenën Todor Proeski në Shkup, Rabotnički Shkëndija përfundoi me barazim pa gola 0-0. Trajneri Jeton Beqiri pas ndeshjes tha se vendasit ishin të orientuar në mbrojtje, ndërsa ne nuk shfrytëzuam disa raste. Ndeshje mendoj se e luftuar ashtu si thash dhe ju, ndeshje që besoj që ne në fush e dominuam, krijuam disa raste të cilat ndonë ndeshje kështu me kundërshtari cili është i orientuar totalisht vetëm në mbrohet, duhet nga këto mundësi dhe me thonë shfrytëzosh në njërën dhe të arkëtosh tre pikët. Ne nuk arritëm të shfrytëzojmë. Besoj që ekipi dhe futbolistët dhanë maksimumin, për momentin jemi të kufizuar me mungesën e shumë sulmuzve dhe kjo është si koment i parë pas ndeshjes. Në qajrë skuadra vendase Shkupi pësoi 0-1 nga Gostivari me një gol të futbolistit Elvis në pjesën e dytë. Voska Sport barazoi me Tikveshin 0-0. AP Brera pësoi humbje nga Sileksi 0-1. Ndërsa në ndeshjen e fundit që u zhvillua në ndritat e reflektorve në Manastir, Pelisteri mundi Vardarin 1-0 me golin e shënuar në minutën e 90. Pas kësaj disfate, Vardari ka shkarkuar trajnerin Zaharjevski, ndërsa pa mos humbur kohë, kanë emëruar trajnerin e ri Goce Sedloskin. Pas kompetimit të Giro së 13, tabelën e kryeson Rabotnički me 25 pik, indjekur nga Shkëndija, Sileksi dhe Gostivari që kanë nga 24 pik.